së paku edhe për disa vite që këto fraksione ta pengojnë apo ta sulmojnë Izraelin. Vrasja e më shumë se 10 komandantëve të Hizbullahut, në mesin e tyre Ibrahim Sajeg, një lider i njohur dhe krahu i djathtë i Nasrallahut, liderit të Hizbullahut aty, më parë vrasja edhe e një komandanti të shquar në Beirut, para asaj, apo gjitas me në të njëjtën kohë, vrasja e Hanijes në Iran, janë shenja se Izraeli në një mënyrë apo tjetërën dëshiron nga njëra anë ta matë guximin dhe fuqin e Iranit, se sa ka fuqi dhe guxim që të intervenoj në ndonjë luftë frontale me Izraelin, dhe e dyta, vazhdimisht Izraeli dhe jo vetëm ai kanë bërë përprekje për ta diskredituar emrin, fuqin, prezencën e Iranit dhe për t'i treguar krahëve të ti, mbështetësve të ti, mbase gjithë lindjes së mesme, se Irani nuk e ka fuqien reale të atil sa deklarohet në prononcimin politikë. A doli ashtu edhe në hedhin nisin aty në raketave që gjithë bota i preste bën shumë gjatë, si kurse kur të njëse dikush në këmë, me shku dikun, dhe më pastaj asë njëra për tyre nuk prodhoj asë një efekt, u shkatruan në ajrë. Thash që në fillim se... Pra, u të reguaj i pa foqishën më Irani, a u Damaskua? Kur flitet për lindje dhe mesme, nuk ma mërmenja se ka njeri në bot, nga analistët, ekspertët e lindjes e mesme, që e kanë guximin të thonë fjallën përfundimtare, jo se që ka do të ndodhë, por një ngjarje që ka ndodhur para se të flitet. Tani e them këte për arsye se nëse i dëgjojmë deklaratat e Teheranit zyrtar, në base edhe sot, se do t'i përgjigjemi Izraelit në mënyrën më të dhimshme, dhe në anën tjetër, kthehesh dhe i lexon, i dëgjon analistët skeptik në vërtetësinë apo në guximin, në fuqinë e Iranit, mbetesh i patekst, se a thua vërtet Irani e ka guximin, njetin, qëllimin, që vërtet ta sulmoj Izraelin, apo, si që thot krahu skeptik, se as nuk e ka fuqinë, as njëtën, mbase as qëllimin. Për këtë arsye, sa do që i dëgjojmë vazhdimisht kërsnimet të cilat i bën Irani, par dje dhe dje deklaratet e Nasrallahut, liderit shpirtnor dhe politik të Hizbullahut, se ne me padurim po presim ndërhyrjen e të këmësoris izraelite në tokat e Libanit dhe më pasaj do të ashe Izraeli se kush është Hizbullahu. Fa kush po është se kush është? Nga janë viktimat? Thjesht... Dhe nga janë shkatrimet? Thjesht, kjo deklarat ishte si përgjigje e deklaratës së Ministrit të Mbrojtjes, Galant, të Izraelit, se ne ta një tutje do të përqendrohemi kaveriu, me gjithë përshkak se e kemi kryer punën më të madhe në Gaza, ta një do të koncentrohemi në jug të Libanit me Hizbullahun. Në fakt, mendimi im personal është, sa do që është interes i Iranit që ta ruaj dominancën e vetë, dhe t'i realizoj aspiratat e veta që të ketë një zë, një këmbë dhe në dorë në lindjet e mesme përshka këtë interesave të e të ndjeshme, jo vetëm ekonomike, unë nuk shoh se mund të ketë ndë një konflikt direkt midis Iranit dhe Izraelit, por që Irani do t'i përdor elementet të tjerë, krahët e vetë, mbështetësit e vetë në lindjet e mesme për të sulmuar Izraelin,
e kam një bindje të palëkundur. Huthit para pak ditësh me një raketë me domen.